Ecja në këmbë apo lëvizja me biciklet janë më të shëndetshme për jetën e njeriu se sa udhtimi me makinë, ndonse ky fundi cilësohet si më komod. Madje ata që lëvizin me bicikleta janë 50% më pak të prirur për të prekur nga diabeti. Të dhënat studimore faktohen më së miri nga dy artistë, personazhet e njohur për publikun, si mjeshtrit e mëdhenj Zylyham Miloti dhe Gzim Kruja. Ky fundit së shpejti mbush 75 vjeç dhe përdorimin e bicikletës e cilëson një bekim për shëndetin e tij. Kjo më ka nimu shumë fizikisht, e shoh vetin më të fort, më në form, bicikleta, aer të pastër, nuk ka skapament si makina kja, edhe nuk harxhan karburant. Zylin, si që thërrasin mit mjeshtrën e madhe Zylyham Miloti, e shet çdo ditë në mëngjes ndërsa përshkon me dashurinë e saj të dytë, si që quan ajo bicikletën, rrugën nga Banesa në lagjen Perash, deri në teatrin një gjenit të Shkodrës. Unë bicikletin e kam shoqen te me mot ngusht, që në moshën 5 vjeçare. Për mua sport, sidomos në te mosh, adi që më ban edhe mirë, po dhe mush me energji, vinë prova e freskët e gjallë, edhe për vetë natyren teme. I pagzuar si qyteti bicikletave duket se jeta në Shkodër ka ndërtuar një lidhje të natyrshme dhe biologjike mes njerëzve dhe këti mjeti. Por në Shkodër si edhe në qytete si Motra, paradoksalisht, rruga e caktuar për bicikleta përdoret rëndom për parkimin e makinave. Zot na ruaj për ne shoferi që s'din me frenu, që s'din me respektu vijat e bardha, se më ne i thëmë vetit që është i vetë. Pakte në caktu një piesë rrugë, po edhe atë piesë mduke që e kanë caktuat të nalin makinat. Bicikleta është edhe një mjet që nuk ushton dhe gjendjes financiare të një artisti në Shqipëri i jep shumë dorë, pavarësisht se mbi supe mbajnë qindra tituj vlerësimi. Po të nalë një me i Benz Mercedes dhe më tha, e ku e bësa këzim tha, që kja tha bicikleta, s'ke e kërë tha, jo i thosë kam, si mora tha tonë ka fomë s'po s'ke, jo i thosë kam, tha, pa ta shes lirë, pa sa, i milion legi, thosë ku me i morë. Të është i mund të më thojnë edhe rrugës më thojnë, që ati halati me bicikletë, zyllati, pa nese, kështu ka qenë fati artistave këto. Së fundi vlerësohet se të hecësh me biciklet zgjat jetën me gati 5 vjet më shumë. Gëzim Kruja dhe Zylyham Miloti kanë një jetë që bicikletën e kanë shoqërues të pandar. Bicikleta në fakt është e mirë dhe këshillohet. Nuk ka shtëpi shkodranë, them që si ka dy bicikleta. Gjithë mesave bicikleta deri nipat, biciklet sigur e kanë ushqim, apo gjë e mirë është. Shkodra sot numëron mbi 36.000 bicikleta në përdorim, duke u renditur qyteti i 5 në Evropë, që mban lidhje të forta me këtë mjet që është bërë pjesë e pandar dhe jetës artistike të qytetit, që ndër vite duket se ka lëvizur kryesisht në ekuilibër, por me heci ritmike si bicikleta. Si ka honë këtim kruja, më shqit një mend më rotat huja, po heci me kom tuja.